Gjdo shenjë horoskopi ka një shpirt binyak, zbuloni tuajin. Dashi, shpirti juaj binyak i përket shenjës binyakve, për një person si ju, i cili i do sfidat dhe aventurat, është shumë stimuluese që të ketë një person kamelonik dhe e të pa parashikueshëm si që jam binyakët, kure ishtëja e ti dhe pasioni juaj së bashku, formojnë një përzjeri e shpërthuese, nga të cilat as një nga ju nuk mund të bëj pa to një binjak nuk mund të mërzitet me ju, me ato kthesa të vazhdueshme që ngjyrosin ditët e dashurisë dhe lumturisë, seksi është në dinamik. Demi Shpirti juaj e binjak i përket shenjës së gafores, të dyja këto shenja i apin një vlerë të madhe familjes dhe preferojnë një mënyrë jetese të rehachme. Gaforet e dinë se si të respektojnë kohën dhe apsira tuaja dhe me ju në kratun dijen të sigur duke gjetur më në fund e kujlibrin emocional. Demi nga anë ati gjente gaforia të gjithë butësin dhe ngrotësin që janë të nevojshme për të mbajtur zjarin e pasionit të gjallë. Në në qarqaf, ju nuk njihni kufi duke lënë më njanë gjdo form të vogël të përtacisë binjakët. Shpirti juaj binjak i përket shenjës së peshore, si ju jeni të dyja shenja të ajrit dhe ndani një vizion shumë të lehtë të dashurisë në gjdo aspekt të saj. Peshori arin të përshtatet edhe me disa prej mënyrave tuaja të, të të bërit despotik, përveç se një tëreqje rejqje të fort fizike ju bashkon edhe një marveshje fantastike me ndore që inkurajon dialogun dhe ju lejon të bëni pa treguar gënjeshtrat e zakonshme. Ata ato dy pëlqejnë të bisedojnë edhe nën në çarçaf. Gaforia, shpirti juaj binjak i takon shenjës së virgjireshës. Ju jeni njerëz shumë të ndryshëm, ju doni të përkëdheleni. Virgjiresha në vend të saj bën shumë përpjekje për të treguar dashuri dhe butësi. Gaforia, shpirti juaj binjak i takon shenjës së virgjireshës. Ju jeni njerëz shumë të ndryshëm, ju doni të përkëdheleni. Vigje në vend të kësaj bën shumë përpjekje për të treguar dashuri dhe butësi. Ju kompletoheni së bashku. Ju me shumë durim e ëmbëlsoni Virgjireshën dhe nxirrni anën e saj më të ëmbël dhe më të butë. Virgjiresha nga ana tjetër ju jep të gjithë sigurinë që dëshironi dhe mban dyshime dhe shqetësimet tuaja nën kontroll. Mund të krijoni zakone të vogla dhe romantike që e bëjnë çiftin tuaj unik dhe të paimitueshëm. Luani Shpirti juaj binjak i përket shenjës së dashit. Ju mund të keni në krah një person eksploziv, të zhurmshëm dhe entuziast ashtu si ju. Tek dashi gjeni të gjithë zjarin që ju duhet për të ndier pasionin që keni. Tërheqja fizike mes jush tek kalon të gjitha kufit por nuk është vetëm kjo. Ajo që e bën marrëdhënien tuaj të fortë, dash i vlerëson dashmërinë tuaj dhe sinqeritetin tuaj. Të dy përballoheni në çdo problem. Ju jeni një çift shumë bujar. Virgjëresha, shpirti juaj binjak i takon shenjës së briciapit. Ajo që ju bashkon është elementi juaj toka. Ju të dy doni një marrëdhënie serioze të qëndrueshme që ti rezistoj kohës për ta bërë marrëdhënien tuaj sa më të gjatë ju jeni të gatshëm për sakrifica të mëdha bricjapi e don ndjenjen tuaj praktike dhe ju doni aftësinë e ti organizative në jetën e përditshme në menaxhimin e paras nuk mund të dëshironi një person më të mirë nga ana juaj ndërsa në sferën seksuale pas disa kohësh mund të arrini një bashkëpunim të mirë peshorja Shpirti juaj Binjak i përket shenjës së shigjetarit. Ju keni një anën intelektuale tuaj në shumë të fortë dhe do të kaloni orë e orë duke dëgjuar shigjetarin që flet dhe ju tregon me entuziazëm shumë anekdota të vogla të jetës së tij. Shigjetari e do shijen tuaj estetike dhe ndihet i kënaqur nga komplimentat dhe nga mirësjellja juaj. Për të dyja është thelbësore jetosh në paqe pa grindje të panevojshme në një atmosferë paqe dhe humori të mirë. Jeta seksuale mes jush mund të shumë argëtuese dhe originale. Akrepi, shpirti juaj binjak i përket shenjës së Luanit. Ju keni personalitete krejtësisht të ndryshme dhe pikërisht kjo ju tërheq në krahët e njëri tjetrit. Luani pëlqen të luftojë për atë që dëshiron dhe juve ju pëlqen situatat e komplikuara. Luani dëshiron të jetojë gjithçka në dritën e diellit dhe ju mund ta mbani atë nën kontroll. Ju doni të jeni në hije dhe Luani ju bën të ndiheni të veçantë dhe ju bën të hiqni dorë nga një pjesë e vogël e rrësirës tuaj. Jeta seksuale midis jush është gjithmonë ju e ndezur. Shigjetari, shpirti juaj binjak i takon shenjës së demit, edhe pse ka kaq shumë dallime mes jush, së bashku ju jeni në gjendje të jepni maksimumin dhe të gëzoni plotësisht kënaqësitë e jetës. Të dy jeni shumë të pasionuar, ju e doni natyrën e kënaqshme të demit dhe nga pikpamja seksuale nuk mund të dëshironi për një partner më të mirë. Demi e do jetesën tuaj të rehatshme, e lëveten të befasohet nga ju dhe në emër të dashurisë është i gatshëm të lërmenjan edhe për të atësin e ti. Bricjapi Shpirti juaj e i përket shenjës së peshqve. Në fakt, për një person të mbyllur si ju, keni nevojë për një shenjë të aftë për të zgjuar emocionet më të ulta me ëmbëlsi dhe ndjeshmëri peshqit ndryshe nga ju janë shumë të ndjeshëm dhe mund të kuptojnë ato që ju ndjeheni edhe pa nevojën e shumë fjalëve duke ju të shliruar nga kjo peshe madhe. Në vend të kësa ju mund të mësoni peshit për ti dhe një formë konkrete ëndrave të ti, veçanërisht nëse këto ëndra ju shjetësojnë, se kësi mesjush është magjikë. Ujori, shpirti juaj binjak i përket shenjës së ujorit. Vetëm një person i shenjës tuaj mund të kuptoj gjithë shka që kalon për mes mendjes tuaj dhe të gjitha emocioneve që ndjeni. Shpesh ndani interesat dhe pasionet. Të dy e dini se edhe vetëm mund të jeni shumë të mirë, por ajo që u bashkon me tjetrin nuk është kur nevoja, por një ndje një vërtet që vjen nga zemra. Në gjetje të tua të cudichme, ju e doni dhe respektoni veten duke e bërë të gjdo dit unike dhe të pak rahasueshme. Nuk ka tabu në seks. Peshqit. Shpirti juaj e binyaki përket shenjës sa krepit. Bashkimi juaj është një nga më romantikët e zodiakut. Të dyja shenjat janë romantike, të dashura, të vëmendshme dhe xheloze. Shpesh ju pëlqen të krijoni një marrëdhënie simbiotike. Akrepi do në djeshmërin të dhe ju bën të ndiheni të për seksi. Ju kur nuk do tjeni në gjendje të bëni pa për këdhejlje të ëmbla të akrepit, sidomos kur përpichje të kërkoj falje për mënyrat e ti të sieljes. Seksi midisjush është sublim.